Zanafila, kapitulli i parë. Në fillim Perëndia krijoi qiell dhe tokën. Toka ishte pa trajt, e zbrazët dhe errësira mbulonte sipërfaqen e humnerës. Dhe fryma e Perëndis fluturonte mbi sipërfaqen e ujrave. Pastaj Perëndia tha: "U bë dritë." Dhe drita u bë. Dhe Perëndia pa që drita ishte mirë, dhe Perëndia ndau dritën nga errësira. Dhe Perëndia e quajti dritën ditë. Dhe errësirën natë. Kështu erdhi mbrëmja e pastaj erdhi mëngjesi, dita e parë. Pastaj Perëndia tha: "Le të jetë një kupë qellore me ujrave që ti ndajnë ujrat nga ujrat." Dhe Perëndia krijoi kupën qellore dhe nda ujrat që ishin poshtë saj nga ujrat që ishin sipër saj. Dhe kështu u bë. Dhe Perëndia e quajti kupën qellore qiell. Kështu erdhi mbrëmja, pastaj erdhi mëngjesi dita e dytë. Pastaj Perëndia tha: "Ujrat që janë nën qiell të grumbullohen në një vend të vetëm dhe të shfaqet terra." Dhe kështu u bë. Dhe Perëndia e quajti terën tokë dhe grumbullimin e ujrave dete. Dhe Perëndia pa që kjo ishte mirë. Pastaj Perëndia tha: "Të mbi toka gjelbërim, barat të nxjerrin farë dhe drurët frutor të japin në tokë një fryt që të përmbaj farën e tij, të cili sipas llojit të tij." Dhe kështu u bë. Dhe toka prodhoi gjelbërim, barat që e bënin farën sipas llojit të tyre dhe drurët që mbinin fruta me farën e tyre brenda, secili sipas llojit të vet. Dhe Perëndia pa se kjo ishte mirë. Kështu erdhi mbrëmja, pastaj erdhi mëngjesi dita e tretë. Pastaj Perëndia tha: "Të ketë ndriçues në kupën qellore për të ndarë ditën nga nata, dhe të shërbejë si shenjë për të dalluar stinët, ditët dhe vitet." Dhe të shërbej si ndriçues në kupën qellore për të ndriçuar tokën. Dhe kështu u bë. Perëndia krijoi dy ndriçues të mëdhenj, ndriçuesin e madh për qeverisjen e ditës dhe ndriçuesin e vogël për qeverisjen e natës. Ai krijoi gjithashtu yjet. Dhe Perëndia pa që kjo ishte mirë. Dhe Perëndia e vendosi në kupën qellore për të ndriçuar tokën, për të qeverisur ditën dhe natën, dhe për të ndarë dritën nga errësira. Dhe Perëndia pa që kjo ishte mirë. Kështu erdhi mbrëmja dhe erdhi mëngjesi, dita e katërt. Pastaj Perëndia tha: "Të mbush ujrat një numër i madh qenies të gjalla dhe të fluturojnë zogj lart mbi tokë në përhapësirën e madhe të kupës qellore." Kështu Perëndia krijoi kafshët e mëdha ujore dhe të gjithë gjallësat që lëvizin dhe që mbushin ujrat, i cili sipas llojit të tyre vet. E çdo shpend fluturoi sipas llojit të vet. Dhe Perëndia e pa se kjo ishte mirë. Dhe Perëndia i bekoi duke thënë: "Të jeni të frytshëm, shumëzoni dhe mbushni ujrat e deteve, o dhe zogj të shumëzohen mbi tokë." E kështu erdhi mbrëmja dhe pastaj mëngjesi, dita e pestë. Pastaj Perëndia tha: "Të prodhoi toka qenie të gjalla sipas llojit të tyre, kafsh rreshqanor dhe bisha të tokës në bastloj të tyre." Dhe kështu u bë. Dhe Perëndia bëri egërsiren e tokës në bastloj të tyre, kafsh në bastloj të tyre, dhe të gjitha rreshqanorët e tokës në bastloj të tyre. Dhe Perëndia e pa që kjo ishte mirë. Pastaj Perëndia tha: "Ta bëjmë njeriu si në bast shëmbëltyre son dhe në ngjasim me ne, dhe dhe ushtroj sundimin e ti mbi peshqit e detit, mbi zogjt e qiellit, mbi kafshët e mbi gjithë tokën, mbi rreshqanorët që zvarriten mbi dhe." Kështu Perëndia krijoi njeriu sipas shëmbulltyrës së vet, sipas shëmbulltyrës së Perëndis. Ai krijoi mashkull e femër. Dhe Perëndia i bekoi dhe Perëndia u tha atyre: "Të jeni të frytshëm dhe shumëzoni, mbushni tokën e nënshtroheni e sundoni mbi peshqit e detit, mbi zogjt e qiellit dhe mbi çdo qenie që lëviz mbi tokë." Dhe Perëndia tha: "Ja, unë po ju jap çdo barë që lëshon farën mbi sipërfaqen e mbar tokës, dhe çdo pemë të ketë fryte që të përmbajnë farë. Kjo do t'u shërbej si ushqim. Dhe çdo kafsh të tokës, çdo zogu të qielli, dhe çdo gjoje që lëviz mbi tokë dhe ka në vetvete një frymë jete, unë i jap çdo barë të gjelbër si ushqim." Dhe kështu u bë. Atëherë Perëndia shikoi të gjitha ato që kishte bërë, dhe ja, ishin shumë mirë. Kështu erdhi mbrëmja dhe pastaj erdhi mëngjesi, dita e gjashtë.